أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين فالندريمت دو تاكيمت يتقون الله تكيوس دي جستيس يتسيني نمليد نكتو درس نكتو تيما تفتشاندا نمليد نكتو موه تماندوشن ترامزانت يتسيني كي موه أشت موه إماك فريدت كيمي كالوار دي ديشن أفاجس Kemi kaluar 10 ditën e mëshirës dhe tani jemi në 10 ditën final, 10 ditë i fundit, shpëtimi nga zjarri i xhehenemit. Në këtë muaj Ramazani ja kemi kaluar mirë dhe bukur. Në këtë muaj kemi edhe një natë të vlefshme sa njëmi muaj që inshallah do flasim nesër se si mas dietarëve thonë Se nata e Kadrit është në natën e 27. Por ju bëjmë të dije se kemi edhe një program ekstra special. Nesër inshallah do ju tregojmë disa fyret që të na ndrojnë nesër. Kemi fjalën përshëndetse nga Besmir Kryeziu që do flasin mbi këtë natë të bekuar. Do kemi tre imamllarët më të mirë të Shqipërisë. Që e lusëm Allahun e manushëm t'i shpërblej me të mirët e kësaj bota dhe të botës tjetër. Do kemi Elbis Naqin, imami Gjamis Tabakve, do kemi Ahmet Kalan, imami i Gjamis Dina Hoxha, dhe mëftiu i ri i Tiranës dhe imam në Gjamin Gjura, Bilal Teqa. Do kemi dhe ilahi nga dytë ftuar special, Adem Ramadani dhe ndjes Fredjan Jashari do kemi mysafirin nga Meka Abdurrahman Sudais që të ndërrojnë me lezim e Kuranit familart Do kemi pjesë nga Mevludi nga Besmir Kryeziu, Allahu ndëroft, dhe do jetë edhe duaja hadmes të kësaj nate të kadrit dhe lusim Allahu në manushëm që të pranohet çdo lloj ibadeti që kemi bërë në këtë muaj të Ramazanit. I lusim Allahu në manushëm t'i shpërblejnë mysafirët që kanë kontribuar për ne, ne kanë përgjigjur ftesës tonë, ku Do ketë prapë mysafir deri në fundin e këtij muaji të manushëm të Ramazanit, por dijeni vëllezër se nesër fillon finalja që nga nesër deri në natën e Bajramit, mos ju ndahemi lutjeve tona, mos ju ndahemi ibadeteve tona, ta shumë fishojmë namazin ton, ta shumë fishojmë leximin e Kuranit ton, ta shumë fishojmë sadakan ton, ta shumë fishojmë mirësitë tona, sepse mirësitë e Allahut nuk ulen, po vetëm ngrihen lart e më lart. E lusëm Allahun e manushëm t'i shpërblej të gjithë hafizlirët, imamllarët që kanë qenë pronte në xhamin e tyre, kanë qenë gati për çdo lloj objekti, për çdo lloj pune, ju kanë ngjitur gati namazit tarawive, namazit natës, e lusëm Allahun e manushëm t'i shpërblej vetëm me xhenet. Vlezër të nderuar, kjo natë që ne mezi ku po e presim, është një natë e vlefshme sa njëmi muaj. Në këtë natë është edhe një sure, që është ajeti surës Kadr, që inshallah të tregojmë nesër këtë ajet, por sot ju bëjmë dije vetëm për të hedhur njoftimin që nesër do jetë programi special që do ndiqet live në Facebook. Allahu ju nderoft. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.